dhe a ka bazë kjo në islam? Kjo pytje e cila ngrihet nga, nga kjo shikues, themi se e, ndërlidhet me një e, parim në jurisprudencën e isame, e, a i është fakti se në islam njëriut indalohet që ti mëhoj atësin e prindërve të ti të vërtet. Me një fjalë nuk i lejohet besimtari i cili është i sigurt dhe, dhe thot që, e din do thotë që filani dhe filania janë prindrit e tij që ai thotë të, të, del publikisht apo të proklamohet se e, filani dhe filani nuk janë të prind, nuk janë prindrit e mi, apo edhe kundërta, që prindin do thotë ta mohojnë e, e, birsin do thotë e e, e fëmijës së tyre është parim do thotë në jurisprudencën islame, prandaj edhe këtu janë ato rezervat e çështjes së adoptimit në në jurisprudencën islame me dhe dallon do thotë nga ajo se si perceptohet tani në kohën bashkëkohore. Kjo mbështetet në në një hadith apo të themi një numër nga të haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ndërto është hadithi të cilën e shënon Imam Buhariu dhe Muslimi në koleksionet e tyre, ku i dërguar i Allahut lavdërimi dhe paqja qofshin mbi të thot: "Man idda ila ghairi bihi, wa huwa ya'lamu ja dhalika faqad e, kafar." E, po thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai njeriu i cili pretendon ë se i takon do thot një një babaj apo i është djalë i një babaj të caktuar do thot pretendon edhe nuk është ashtu dhe ai e din do thot kët mirë po me qëllim e bën atëra ai ka mohu do thot fen e tij dhe kemi hadithe të ngjashme gjithashtu në këtë në kët hyn edhe mohimi i përkatësisë së fisit që njeriu do thotë ta mohoj me një fjalë qëllimi është mohimi i prej ardhjes së tij që të thotë se un nuk jam do thotë nga filan familja nga filan prindrit po jam do thotë nga familje tjetër dhe ky ndryshim apo kjo tendencë se në fakt kjo nuk mund realiteti nuk mund të ndryshohet mirë po ky për gënjeshtrim do thotë i këtij realiteti është i ndaluar në jurisprudencën islame e tash si ndërlidhet kjo në çështjen e emblemit të, të të gruas, qendron në faktin se ne vëdim që gruaja kur të martohet dhe shkon te burri dhe kur bëhet regjistrimi i asaj martese në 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 do të në librat e në librat shtetërore apo në administrative, atëherë shohim do të thotë se gruaja pasi që ta ta realizon kurorën e merr me dëshirën e saj e merr do thot mbi e burrit dhe nëse dikur është quajtur me një mbiemër të vajzëris do thot të, të babait të saj tani quhet apo e merr mbi e burrit të saj Kjo do thot është problematike me atë që e tham pak më herët për arsyesë se në këtë rast do thot gruaja me një fjalë mund të nënkuptohet se po e ndryshon prejarën e saj. Përderisa më herët është deklaro apo ka qenë qartë se i takon një familje se caktuar tash me ndryshimin e kti mbiemri do thotë po kalon familje në familjen në mbiemrin apo e, me një fjalë po ndryshon prej prejardën e saj prandaj nga ky kontekst e, ka rezerva dhe e, mund mund të thuhet se është ndaluar një veprim i tillë mirë po nëse nëse kthejmë nga aspekti i realitetit se çfarë Çfarë në fakt simbolizon mbiamri në kohën bashkohore dhe çfarë ka simbolizuar mbiamri në kuptimin do thotë në kohën në kohrat e mëhershme, unë mendoj se tani ka dallim kjo. Për arsye se derisa në të kaluarën kur është njohur që zakonisht njerëzit janë thirr filani i biri i filanes me nga fisi i caktuar e kështu me radhë, ta në kohën bashkohore si kurse kjo e, jo me jo që unë po e legalizoj apo them se është bërë ma mirë apo më keqë, po në kuptimin e realitetit, themi se kjo për fat keq tani nuk është nuk është diçka reale. Për arsye se ndodh edhe në raste konkrete që një e, djal apo një familje e, të ketë prejardhje, të themi kushtimisht nga fisi krasniç, kurse në bjamër të shenohet se është të thotë berisha. E kështu me radhë, e përmena këtë si shambull, që du të vërtetoj se jo gjithherë, Bëmri aludon do thot në prej ardhjen e, e një familje apo një personi. Prandaj edhe ky ndryshim i cili ndodh në gjatë martesës apo gjatë kurorëzimit, nuk mendoj se e, e hyn do thot në ndalesën e, e islame për cilën folëm pak më herët, për arsye se aty është për qëllim ndryshimi apo mohimi i prejardhës konkrete. Me këtë ndryshim i cili ndodh do thot gjatë kurorëzimit, nuk mendoj se ndodh do thot ai ndryshim i prejardhjes, por është vetëm më shumë aspekt administrativ se sa vërtet shtetim i prej ardhjes apo uh, ndryshim i, i, i asaj. Pra ndaj themi se ndoshta nuk arrin në shkallën e ndalu e shmëris të ashtu si citohet nga këto hadithet cilat disa prej të cilat edhe i cekën pëk me heret. Mirë po, Nëse gruaja e mban me emrin e saj dhe kjo e, e, juridikisht edhe në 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 ardhmërinë e asaj familje nuk shkakton ndonjë ndonjë problem apo ndonjë konsekues të kuptimit të mbiemrave të fëmijëve apo nëse ndodh vetë shkurorzimi e kështu me radh, nëse nuk ka ndonjë konsekues të kësaj natyre, atëherë ndoshta më drejt është që femra ta mbajnë me e saj dhe në të është e drejtë e saj edhe me një fjalë më sigurt do thotë të, thot të largohet nga kjo ndales për cilën flasim pak më herët. Por nëse e, nuk e kam të qartë shumë këtë nga aspekti administrativ, nëse mund të ketë një konsekues në emrat e fëmijëve për shembul, apo nëse ndon në ndonjë ndon do të thash shkurorëzimi e kështu me radhë, atëre them ndoshta me e drejt është ta mbajmë ta mërën mbi emrin e burrit për të larguar nga ato konsekuesa jo të mira që mund të ndodhin në rast do të thot në ardhmërin e asaj familje më konkretisht në ardhmë në e asaj gruaje apo fëmijëve të saj. Zoti e di më së miri. Po tani vazhdojmë hoj me një pyetje tjetër, pyet Samir nga Raoveci thotë a lejohet që një musliman të fal namaz të marr gruan pa shamia apo si të veproj kur ka propozime të tilla? Kjo